Rëndësia e biografisë profetike të Hazretit Muhammedit pa që a qofë në bitë në kuptimin edhe përjetimin e islamit. Në lidhje me konkluzionin fetar të islamit në bi poligamin. Para së gjithësh, duhet theksuar se poligamin nuk e ka filluar islami, por islami ka dashur ta a reformoj një regull existent duke i siel kufizimet saktuar, para islamit, në poligami nuk kishtë ndo një kufizim në numër. Këtë kufizim e bërë islami duke vendosur kufirin 4 martesat një koshma. Ndërkaq, duke unisur nga dyshimi mbi sigurimin e dretësis në tretimin e grave, islami ka deklaruar se martesa me një grua është ma e mira. E dyta, martesa me 4 gra nuk është urdhër për gjithë besimtarët, por një leje e njohur në disa kushte. Leje zbatohet me qëllim për të parandaluar coptimin e familjeve dhe mbetjen e grave pa burr e pa mbrojtje si pasojë e luftrave, sëmundjeve, gjymtimeve, ndarjeve të gjata e të tjera. Për shembull, personi martuar me një grua që s'lin fëmijë ose me pa fiziko-biologjike mund të marrë një grua të dytë pa ndar të parë. Krahas zmadhimit familjeve në kushtet e vazhdimit të domosdoshmërive të tilla Numri i martesave është kufizuar me 4. Kështu, dëmet materiale dhe moralo shpirtërore që lindin nga shembje e një familje janë zbritur në minimum. Me të vërtet, inkurajimi më shumë se një martese në një vend të dëmtuar nga lufta mund të kthehet në domosdoshmëri me qëllim për ta kompensuar popullatën e paksuar dhe parandalimin e marrëdhënieve jo legjitime dhe prostitucionit. Shembuj të kësaj jo vetëm janë parë në të kaluarën, shien edhe në të ardhmen. Në Islam, i cili përmban parimet mbështetëse për paqen dhe lumturinë e njerëzimit, mundësia e zbatimit të konkluzioneve përjashtimore në rastin e shfaqjes së shkaqeve përjashtimore hapet me anën e lejimeve përjashtimore. Ky rregullim i cili e lehtëson dhe e qetëson jetën dhe siguron vazhdimsinë e saj në ecurit natyrshme, është i vlefshëm jo vetëm për çështjen e martesës, por në çdo fushë të jetës. Ja pra, Kjo të cilësi të regon se islami është për të përbaluar do mos do jetësore të gjdo kohë dhe vendi. Kras lejimit, burave që martohen me më shumë se një grua, gjerë në 4 gra, u është ngarkuar detyrim për të siguruar drejtsin me zbashkëshortave. Në të kundërt, burat janë paralajmëruar me ndëshkimin hynor, po që duke u martuar me vajza jetimet pasura që i keni në kujdestari, Keni frikë se mos u bëni pa dretësi, mos u martoni me to, por mundeni të martoni gjerë me katër gratë tjera nga ato që ju bëlqejin. Ndërkaq, po që se keni frikë se mos bëni pa dretësi me styre, mjaftoni me një grua, ose me atë që keni në nëzotrim sklaven. Kjo është më përstachme për të mos u shmangur nga dretësia. Kurse në një ajet tjetër është urdhruar, sa do që të përpicjeni, nuk keni mundësi të mbani drejtësime zgrave, prandaj mos u jepni krejtësisht ndaj njerës duke i lënë tjetrën si kur e keni ndarë, po që e edukoni vetë vetën, friksoheni nga Allahu dhe ruheni nga padrejtësia, pas një dyshim, Allahu është gafur dhe rahim. Edhe profeti, pa që a qovë në ka porositur në një hadith, po që një burë ka dy grame kuror, dhe nuk ruan drejtsin me styre, ditën e kja do të rinjallët me një rënandë paralizuar. Kras kësaj, përdorimi nga buri i së drejtës thi për të martuar me më shumë se një grua, mund kufizohet me antë një kushti që mund të parashtroj gruaja gjatë lidhjes kurorës. Kjo është një drejtë që u është një ohur grave. Po që se qështja shijet me një logik vulgare pa marë parasysh që limin hynor në krim, për rjedhoj, Shjet e arsyshme që gruaja të ketë më shumë se një burë, kjo së shkursesi e drejt, sepse genealogia, përkatsia të rore e fëmijës se lindur në kushtet tila, bëhet e diskutueshme. Prandaj kësaj i loj martese, pashkjetese, nuk i e pleje as një sistem juridik fetar, madje laik po kështu edhe islami. Për më tepër, kur ndodhë shkurorzimi si pasoj e ndjeshmëris në, në përcaktimin e përkatsis atërore, Islami vë një kufizim kohor minimal për martesën e re, dhe kjo e vërtet, që nuk e marim parasysh ligjet e sot me në fuqi, është argument i faktit se drejta islame konkludon duke vërësuar eventualitetin njërzor në mënyrën më të drejt. Kur mbajnë parasysh të gjitha këto kushte, mund kuptohet urtësia e faktit që islami duke menduar gjdo etap e gjdo situatë jetës e ka lejuar poligaminë. Me të vërtet, islami është feja jo vetëm e njerëzve të shëndosh, por edhe e njerëzve të moshuar e të dobët. Islami është feja jo vetëm e kove normale të qeta, komode, por edhe e kove përjeshtimore e të vështira me gjitha shqetsimet e tyre. A i është feja jo vetëm e burit, por edhe e gruas, duke jam brojtur të gjithat të drejtat dhe nevojet që duen bajtur parasysh. Islami është feja e vetme e cila mendon për shoqërinë dhe individin, duke mos i mbyllur syt ndaj shembjes pa vend familjes dhe rënies gruas dhe fëmijëve në mjerim dhe fatkeqësi. Feja e vetme që mbron derin dhe dinjitetin e njerëzimit.